Motrushe! Oh, kur thua ti motrushe, ç'të më dëgjojnë veshët. Pa he, të shoh. Më erdhi fatura e dritave dhe të ujit. Po. Këto dy javë që ishe ti këtu. Ta gëzosh me shëndet, unë ç'të të bëj. Po mirë moj. E qelbur erdhe andeja nga Anglia. Edhe e palarë e pahekurosur. Këtu gjete t'i bëje të gjitha. 200 euro drita dhe 150 ujë. Ai kokrodhja tënde prap? Sa ujë donte që të laheshin ato çetinat e tija? Më marrsh të keqen. Mua edhe kokrodhës tim. Ta ka fajin shteti grek, që i ka çuar çmimet në qiell. S'ta ka fajin unë, dëgjove? Dëgjo. Që të mos ziremi dhe të kemi të vazhdojmë të kemi këtë lidhje që kemi si motra, do më dërgosh një 200 që tani t'i paguaj këto dhe më herë tjetër të mos shikoj të rritë këtu. E qelbur! O e qelbur! Ti dhe ai majmuni tënd! Nuk ndenjëm në hotel që të të jap dyqindçe, te motra ndenja. Kjo qen mami. Ndaja, nda ç'paguaj, nda ç'mund të ndriçosh me qeri. Ka qenë mama.